Tre derkuce të vegjel. Na ishte një mama derkuce që jetonte me tre fëmijë të vegjel. Të dashur fëmijë, tani të gjithë ju jeni rritur. Ju duhet të kërkoni të ardhmen për veten tuaj. Unë nuk mund t'ju mbështes më. Mamaja u dha atyre para për të udhëtuar larg qytetit dhe të ndërtonin shtëpitë e tyre. Kështu që tre derkucet e vegjel u larguan nga shtëpia e mamas. Gjatë rrugës, ata u shplodhën poshtë një peme dhe thurën plane për të ardhmen. Tani, ne kemi mundësin të provojmë veten tonë. E përse të mos shkojmë në rrugë të ndara dhe të provojmë fatin tonë? Po, ne mund të bjetojmë me forca tona. Derkuci i tretë, duke qenë më i mëndur se dy të tjerët, nuk ishte i lumtur me idenë e ndarjes. Ai e dinte se dikush mund të përfitonte nga vëllezërit e tij naiv dhe ata mund të kishin probleme. Vëllezër, unë nuk jam dakord me ju. Bashkimi është forca jonë e vetme dhe nuk duhet ta thyem kurrë forcën tonë. Ti vetëm do të predikosh. Ne e dimë mirë çfarë dhe çfarë nuk duhet të bëjmë. Po, ne tani nuk jemi djemtë të mamit që të dëgjojmë predikimet e tua. Në rregull, jam dakord. Kam një ide që mund të na ndihmojë të gjithëve. Ne mund të ndërtojmë shtëpitë tona të ndara dhe të jetojmë për veten tonë. Askush nuk do ndërhyjë në punët e askujt. Kështu më pëlqen, vullai im. Kjo është e vendosur përfundimisht. Prit, nuk kam mbaruar akoma. Do t'i ndërtojmë shtëpitë tona afër. Në rast se nëse do kemi ndonjë telash, ne mund ta ndihmojmë njëri tjetrin. Po, ai ka të drejtë, vulla. Në rregull. Jam dakord. Por nuk mendoj se do të kemi ndonjë problem, vullai im. Mëngjesin tjetër, ata vendosën vendin ku do ndërtonin shtëpitë e tyre dhe u larguan për të mbledhur materialet për ndërtim. Ndërtimi i shtëpisë me kasht është më ekonomik dhe më i thjeshtë për të ndërtuar. Me paratë mbetura mund të blej një shtret komod për të fjetur. Kështu që ai ju afrua një fermeri. Fermer? Më duhet të blej kasht për të ndërtuar shtëpinë time të re. Po, të lutem, mund t'i marrësh. Fermeri i shiti kashtën derkucit të parë. Derkuci i lumtur shkoi të ndërtonte shtëpinë e tij. Derkuci i dytë pa një druvar gjatë rrugës. Jo, shtëpi me shkopi do të jetë më e freskët dhe më ekonomike për të ndërtuar. Me fërat e mbetura mund të blej një dyshek të butë për të fjetur. Kështu që ai bleu disa shkopin të druvari dhe shkoj të ndërton të shtëpin e ti të ëndrave. Ndërsa i treti, më i mëndur se të tjerët, vendosi të ndërton të një shtëpi të fort me tula që ta kishte sa më gjatë. Edhe nëse do më duhet të flej në dysheme, unë do të ndërtoj një shtëpi të fort për një të ardhme të sigur dhe sa më të gjatë. Kështu që ai shkoj në dyqan të blinte tula dhe qimento. Në fund të ditës, ata u mblodhën bashkë dhe filluan të ndërtonin shtëpitë e tyre. Derkuci i parë e ndërtoi shtëpinë e tij në mëngjes. Sa arkitekt i mirë jam unë. E ndërtova shtëpinë time më shpejt se ju të dy. Tani do të futem në shtëpinë time të re dhe të pushoj pak. Si mundi të ndërtoj shtëpinë aq shpejt ai? Në mbrëmje do ta përfundoj edhe unë shtëpinë time. Kështu që ai punoi shumë dhe në mbrëmje e ndërtoi shtëpinë e tij prej druri. Përderisa shtëpia ime është ndërtuar me shkopi, është edhe më e fortë se shtëpia prej kashte. Tani unë do të shplodhem pak në shtëpinë time. Megjithse të dy vëllezërit e ndërtuan më shpejt shtëpinë, Derkuci i tretë nuk u shqetësua për këtë. Ai po ndërtonte akoma themelet të shtëpisë. Në mëngjes, kur dy vëllezër të dorin në shtëpia, qeshën e të. Qfar ka ndodhur, vëlla? Është e vështirë të ndërtosh një shtëpi? E duhet të ishe konsultuar me mua më parë. Unë po ndërtoj një shtëpi më të fortë se e juaja. Ajo do t'i mbizotroj çdo fatkeqësie, çdo stine, dhe ajo nuk të shembet kur për shumë vite. Ti mendon se kemi ndërtuar shtëpi të dobët? E jotja është më e fortë. Derkuci i tretë vendosi të mos e dëgjonte vëllan dhe të përqëndrohej në punën e tij. Tull pas tulle,
brenda një jave, ai e ndërtoi shtëpinë. Kaluan ditë, ata jetuan të lumtur në shtëpitë e tyre të reja. Por, shumë shpejt, një ujk pa tre derkuce dhe vendosi të rrëngat. Ujku erdi tek derkuci i parë dhe trokiti në derë. Derkuci vogël, derkuci vogël, më lejo të hy brenda. Jo, në asë një mënyrë nuk të lejoj të futesh brenda në shtëpinë time të re. Atëherë unë do të hy, e do të hy me dhunë në shtëpinë tënde. Kam shtëpinë më të fortë në pyll. Bëj çfarë të duash, ujk. Ujku mbushi mushkrit me frym dhe e shfryu të gjithë ajrin në shtëpinë e derkucit të vogël. Çdo gjë fluturoi lart. Gjithashtu edhe Çfarë ndodhi? Pse erdhe të futesh në shtëpinë time? Ai u fshe poshtë tavolinës duke u lëritur. Mbyllë derën, ujku është gati për të më ngrënë. Ai mund të vijë edhe këtu dhe të na hajë të dyve. Derkuci i dytë vrapoi drejt derës dhe e mbylli atë fort. Ai mbylli të gjithë shulat e derës. Ujku erdhi tek dera dhe filloi të godiste derën. Derkuci vogël, më lejo të hy brenda. Jo, nuk do futesh kur këtu. Shtëpia ime është e fort. Atëherë do të fry. E do të fry dhe do ta shem shtëpinë tënde. Unë kam shtëpinë më të fortë në pyll. Provoje një herë ujk i lig. Ujku mbushi mushkrit në ajër dhe i lëshoi frymën në shtëpinë e derkucit të vogël. Gjithçka fluturoi lart. Derkucat kuptuan se çatia e shtëpisë nuk ishte. As muret e shtëpisë nuk ishin më. Të dy dolën për të shpëtuar jetën e tyre dhe hynë në shtëpinë e derkucit të tretë. Çfarë ju ka ndodhur kështu ju? Pse jeni kaq shumë të frikësuar ju? Ai ujku i lig na ka hedhur shtëpinë tona në erë. Ai mund të vijë këtu dhe të prishë edhe shtëpinë tënde. E ato ikim sa më shpejt tek mami. Ai nuk mund të shemb as edhe një tull të shtëpisë sime. Do të jap një mësim të mirë atij. Le të vi. Vallëzit e mi, ju shkofshiuni lart dhe mos brisni poshtë nëse ai futet brenda dhe më han mua. Të dy derkucët u ngjitën lart. Shumë shpejt ujku erdhi dhe filloi të godiste derën me sa fuqi që kishte. Largohu nga këtu ti ujk i shëmtuar. Ti nuk mund të futesh kurrë në shtëpinë time. Kurrë. Ti nuk e di forcën time. Unë do të fry, dhe unë do të fry, dhe do të shtem shtëpinë tënde. Ashtu si shëmba shtëpinë e vëllezërve tu. Atëherë përvoje fatin tënd. Do humbasësh frymën dhe nuk do t'ja dalësh dot. Përsëri, ujku u mbush thellë me frymë dhe i lëshoi në shtëpinë e derkucit të vogël, por shtëpia nuk ishte fare. Ai u mbush edhe më shumë me frymë dhe i nxori atë. Por sërish, as edhe një tull e vetme nuk lëvizi. Pas disa tentative të tjera, ai e humbi të gjithë frymën dhe ra në tokë. Por ujku i lig u ngrit përsëri edhe erdhi me shumë vrap për ta thyer derën. Vëllai e pa atë nga dritarja dhe zbriti poshtë. Të gjithë ata u bashkuan për të mbajtur të fortë derën. Ujku erdhi duke flaturuar me gjithë forcën dhe Derkuci i tretë hapi nga dalë derën dhe pa ujkun të shtrirë për tokë. Pastaj, ai e mbylli sërish derën. Ujku i tretë ka rënë në tokë. Ai nuk mundi dot ta shemte shtëpinë time. Ne do ishim në stomakun e ujkut tani, nëse ti nuk do të na strehoje në shtëpinë tënde. Po, vëlla, ti na shpëtove jetën. Por vëllezër, ai do më kishte ngrënë edhe mua, nëse ju nuk do ishit këtu. Ne së bashku e mbajtëm fort derën dhe ai nuk u fut dot. Po, vëlla, ti vërtetove se unë e kisha gabim. Bashkimi është forca jone vërtet. Tani ne duhet të jetojmë së bashku dhe nuk do ndajemi kur. Pa pritur, ujku ngrit sërish dhe filloi të godiste derën. Ju vëllezër të poshtër, do t'ju hasot pa tjetër. Ai u ngjit lart në çati dhe vendosi të hynte nga ujku. Derkucat e vegjel dëgjuan hapat në çati dhe e kuptuan hilen e ujkut. Derkuci i tret i vuri zjarrin druve që ishin në oxhak. Ujku i cili po mundohi të arrinte te oxhaku, më në fund arriti të futej brenda. Ai e shkëndi deri sa arriti zjarrin që kishin ndezur tre derkucat.
dhe kështu tre derkucët e vegjël jetuan të lumtur për gjithmonë. Luani dhe Miu. Një herë një kohë, në një xhungël jetonte një luan i cili udhëhiqte pyllin. Një ditë, pasi kishte ngrënë ushqimin e tij, luani ra të flinte në një pemë. Një mi i vogël e pa atë dhe mendoi se do ishte qef të luante me të. Ai nisi të vraponte rreth e rrotull luanit të fjetë. Ai rëshiste sa mundi nga lartë poshtë bishtit të luanit. Luani u zhuaj zemruar dhe u lëriti fort. Dhe në çast ai e kapi Miu me thonjtë e tij të mëdhenjë. Miu nuk lëviste dot. Luani hapi gojën e tij të stërmadhe për ta kollofitur. Miu u tmerrua. O, zoti mbret! Të lutem, mos më ha, më fal kësaj here. Dhe ndoshta një ditë un mund të ndihmoj ty, të lutem. Luani u habit nga ideja se si një mi mund të ishte në gjendje ta shpëtonte atë, po gjithsesi e la atë të ikte. Faleminderit zoti mbret, nuk do ta harroj mirësinë tënde. Je me fat, Miush, se unë sapo kisha ngrënë. Tani, bën mirë t'ikësh, dhe tjetër, mos u ngatro me mua, ose do jesh ushqimim. Pak ditë më vonë, Luani kishte dalë të shëtiste në xhungël. Gjuetarët ishin fshehur pas pemëve duke pritur që të kalonte Luani. Ata kishin ngritur një kurth për ta kapur atë. Dhe ja kura, gjuetarët ngrinin litarët e rrjetës ku kishte rënë ai. Duke u përpjekur të lirohej, Luani filloi të ulëriste. Ndërkohë, gjuetarët fiksuan rrjetën. Ata u kthyen në fshat për të marrë qerre që të transportonin Luani. Luani vazhdonte të ulëriste fort. Gjithë kafshët, përfshi edhe Miun, e dëgjuan ulërimin e tij. Zoti mbret është në rrezik, duhet t'ia kthej nderin. Ai arriti shpejt tek Luani. Mos u shqetëso, mbreti im, mos u shqetëso, do të t'liroj. Ai u ngjit tek rrjeta dhe përdori dhëmët e tij të mprehtë për të prerë litarin. Në fund, ai arriti ta lironte Luanin nga rrjeta. Luani kuptoi se si një mi i vogël mund të jetë një ndihmë e madhe. Faleminderit, Miush. Nuk do të të shqetësoj më asnjëherë. Jetoj lumtur në pyllin tim. Sa po shpëtove jetën e mbretit, tani ti je princi i pyllit. Faleminderit, mbret. Do shihemi prap. Oh, ku po shko kështu? Nuk dëshiron të luash tani me bishtin tim se në shkeca. Miu filloi të kërcente në shpinën e Luanit e të rëshkiste përgjatë bishtit të tij. Pas një farë kohe, gjuetarët u kthyen me një qerre të madhe për të marrë Luanin. Luani dhe Miu i panë dhe filluan të vraponin në drejtim të tyre. Luani ia dha një ulërime të madhe, gjuetarët u tmerruan. Dhe ja mbathën me të katra për në fshat. Dhe që atëherë, Luani dhe Miu u bën miq për gjithmonë. Rosaku i shëmtuar. Ishte një pasdite e bukur. Nëna Ros zbuloi një vend të këndshëm poshtë një peme pranë pellgut për të shtrirë këmbët. Ajo kishte shtruar 5 vezë. Pa pritur, ajo vuri re se një nga vezët ishte e ndryshme nga vezët e tjera. Ajo u shqetësua pak. Ajo po priste që vezët të qelnin. Një mëngjes të bukur, më në fund, vezët filluan të thyhen njëra pas tjetrës. Pip, pip, than ato. Vezët kishin ardhur në jetë dhe rosakët e vegjël u përballën për herë të parë me botën e jashtme.
gjithë vezët u thyen, me përjashtim të njërës. Oh, sa fëmi të bukur që kam! Sa mama me fat që jam! Por, çfar po ndodh me vezën e pestë? Rosa ishte shumë e shqetësuar. Përse po vonohet kaq shumë kjo veza e pestë? Ajo u ul mbi vezën dhe i dha të gjithë ngrohtësinë që mundej. Ky do të jetë rosaku më i bukur nga të gjithë, përderisa po vonohet kaq shumë për të dalë. Një mëngjes të bukur, kur veza u thye, nga aty doli një rosak shumë i shëmtuar ngjyrë gri. Ky rosak ishte shumë i ndryshëm nga vëllezërit dhe motrat e tij. Ishte shumë i madh dhe shumë i shëmtuar. Asnjë nga rosakët e mi nuk duket kështu si ky. Ky këtu është vërtet i shëmtuar. Nëna Ros ishte shumë e habitur kur e pa atë dhe u mërzit vërtet shumë. Nëna shpresonte se një ditë edhe ai do bëhej i bukur si motrat dhe vëllezërit e tij. Por ditët kalonin dhe rosaku mbetej i shëmtuar. Vëllezrit dhe motrat e tij talleshin me rosakun e shëmtuar dhe nuk e lejonin atë të luante me to. Rosaku ishte shumë i mërzitur. Ti je i shëmtuar. Ha, shiko gjën më të shëmtuar që jeton mbi tokë. Pa, i kam bej, ti je shumë i shëmtuar. Ne nuk duam të luaj me ty, ti përbinte që shëmtuar. Ata qeshnin me të. Rosaku i shëmtuar ishte shumë i mërzitur. Rosaku i shëmtuar shkoi tek pellgu ujit dhe shikoi pasqyrimin e tij. Ai shkush nuk më pëlqen mua. Unë jam shumë i shëmtuar. Rosaku vendosi të largohej nga familja dhe të shkonte diku larg në pyllin e thellë. Rosaku ende i kreti vetëm në pyll. Shumë shpejt erdhi dimri dhe gjithçka u mbulua nga dëbora. Rosaku ishte i friksuar dhe kishte shumë ftohtë. Ai nuk mund të gjente ushqim dhe asnjë vend të ngrohtë dhe të sigurt. Ai shkoi tek një familje rosakësh për ndihmë. Edhe ata e refuzuan atë. Je një rosak i shëmtuar. Hey, kush është ky tipi i shëmtuar? Ai shkoi kështu tek koteci i pulave. Por pulat e pickuan atë me shqip dhe ai u largua duke vrapuar. Rrugës ai takoi një qen. Ai e pa rosakun dhe u largua nga ai. Rosaku i shëmtuar mendoi me vete. Unë jam shumë i shëmtuar, edhe qeni nuk do të ma haj mua. Rosaku i shëmtuar filloi sërish të ende i trishtuar në përpyll. Aty ai takoi një fshatar, i cili e mori me vete dhe e dërgoi tek gruaja dhe fëmijët e tij. Por edhe aty ai sulmoi nga macja që jetonte aty, prandaj ai vendosi të largohej nga shtëpia e fshatarit. Kaloi kohë dhe erdhi pranvera. Kishte freski dhe gjelbërim ngado. Duke ecur e duke ecur, ai pa një lum. Ai ishte shumë i lumtur që shikoi ujin sërish. Ai shkoi pranë lumit dhe aty shikoi një mjelm të bukur duke notuar. Ai u dashurua me një herë me të. Rosaku kishte turp nga vetja e ti dhe uli kokën poshtë. Kur ai uli kokën, në pasqyrimin e lumit pa vetë veten dhe mbeti i habitur. Ai nuk ishte më i shëmtuar, por ishte kthyer në një mjelm të bukur dhe shumë tërheqës. Tani e kuptoi pse dukej ndryshe nga vëllezërit dhe motrat e ti, sepse ai ishte një mjelm, jo një rosak. Ai u martua me mjelmen e bukur me të cilën kishte rënë në dashuri me shikim të parë dhe ata jetuan të lumtur përjetësisht. Bualli i zgjuar. Një herë një kohë në një fshat të vogël jetonte një fermer me emrin Edgar. Ai jetonte në një shtëpi të vogël dhe kishte një art të vogël. Edgari kishte një bual me emrin Bujar. Vërtet është një emër i pazakont, por edhe kjo ka arsyet e veta. Ja shikoni, Edgari ishte një njeri shumë i varfër për para sa i të gjente bualin e ti. Bujari punonte punë me të vërtet të vështira, dhe duke qenë i vetmi bual që Edgari kishte,
Ai duhet të punonte nga mëngjezi deri në mbrëmje tokën, duhet të ndihmonte Edgarin edhe me punë të tjera. Edgari filloi të mbillte drithra në fushat e tij. Kjo gjë e bëri që të respektohej nga të gjithë njerëzit në fshat. Duke pasur parasysh bujarin e buallit, ai e quajti buallin e tij të dashur Bujar. Bujari ishte një bual i veçantë. A ishte i zgjuar dhe gjithmonë plot me jetë. Edgari e dinte se Bujari ishte një kafshë e lirë. Kështu, shpesh kur nuk ishte punë, donte të briste dhe pastaj të kthehej në shtëpinë mbrëmje. Me kalimin e kohës, Edgari bleu dhe një bual tjetër. Ai e donte Bujarin më shumë, por gjithashtu ai e dinte se ngarkesa e punës ishte shumë e madhe për të. Prandaj ai duhet ta ndante. Edgari nuk donte ta lodhte buallin. Një ditë, ndërsa lëronte arën, Bujari ul në mes të brazës dhe filloi të merrte frymë rënd. Oh, Bujar. Edgari u kthye në shtëpi me të dy buajt e tij. Atë natë Edgari nuk mundi të flinte fare. Ai e dinte se ishte koha për ta lënë Bujarin të lirë. Ditën tjetër, ai e çoi Bujarin në pyll dhe i hoqi zilen dhe qafuren. Bujari u lumturua dhe tundi kokën. Oh, Bujar, ti je një bual shumë i mirë. Unë do të jem ty borxhli për gjithë jetën time. Mendoj se ti tani nuk duhet të punosh më. Ti je i lirë tani. Do të më mungosh gjithmonë, shoku im. Shko i lirë, edhe zbuloj këto toka. Mos më bëj të qaj tani. Ti mund të vish në shtëpi sa herë të duash. Ti e di rrugën. Ai u trishtua që u nda me njerion, por u ngazëllye kur pa se çfarë shtrihej përpara. Ai eci me gëzim duke shijuar erën e freskët. Ai ra rreth se rrotull pyllit pa frikë. Piu ujë nga rreket dhe hëngri barë në livad. Shpejt dielli filloi të ikte, ishte duke u errësuar. Bujari shikoi rreth e qark për një vend ku mund të flinte. Dhe ja ku ishte. Kjo shpellë është edhe shumë pran pellgut. Ulala! Ky vend është i madh. Është shumë i ngrohtë. Është i përkryer për mua. Jam i lodhur apo çfarë? Kjo shëtitje mrekulueshme do të më bëj mua të hollë si një gjirafë. A i filloj të jetonte në shpel. Pinte ujë të freskët në pelk, kuloste aty pranë dhe flinte i qetë brënda. Ditët kaluan dhe Bujari filloj të adonte jetën e ti në pyllë. Por duke që një bual shtëpije, Bujari ishte një kafshë thjeshtë dhe e pafajshme. Ai nuk e dinte se pylli ishte shtëpia e shumë kafshëve, dhe jo të gjitha ishin aq të pafajshme sa ai. Bujari për fat të mirë vazhdonte me jetën e tij të re, por ishte dikush që e vëzhgonte gjithkohën buallin. Timi Dhelpra. Çdo ditë pasi bualli dilte nga shpella e tij për të shëtitur, Timi do ta ndiqte atë kudo. Por Bujari ishte gjithmonë i zënë me punët e tij të përditshme. Ai kur nuk e ndjeu praninë e Timit rreth e qark. Ky bual është shumë i guximshëm që bredh në përpyll nga i do qefi i ti. E po, ose ai është shumë i guximshëm, ose shumë i trash. Do me thënë, nëse ai e di se të shpella e kujt jeton. Le të argëtohem pak. Përshëndetje! A je i ri këtu? Unë vi këtu për të kulotur çdo ditë, kështu që nuk do ta quaja veten të ri. Oh, ha, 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 pa nuk e shihni që jeni krejt i vogël? Nëse një dhelpër e quan bollin kafshë vogël, kjo është qesharake. Si guxon të tallesh me mua? Unë jam mbreti i këtij pylli. Kjo shpella ku ti jeton është e imja. Të gjitha kafshët janë në mëshirën time. Nëse doni të jetoni, ju duhet të përkuleni përpara
meje. Keni të drejt, unë jam i ri këtu. Por kjo nuk do të thot që unë jam budala e të besoj çfarë thua ti. Dëgjo, veshpër, unë e di që ti nuk je mbreti këti pylli. Në të vërtet, unë jam i sigur që ti as nuk e di se sa i madh është ky pylli. Ju këshilloj që të mos më humbisni më kohë. Timi po zgjente nga brënda, a i dridhej nga zëmrimi. A i u betua se një dit do të hakmerej për fyerjen që ju bë. Bujari nga ana tjetër e kuptoj se tani duhet të ishte shumë më i kujdesshëm. Ky dhel prak dinak e tika se ku jetoj unë. Çfarë kujton e i se do të hahet me mua? Por a i më tha se kjo shpelli për ketë dikuj tjetër. Çfarë të bëj unë pasi të kthehet pronari i vërtet? Deri atëherë, duhet të jem shumë i kujdesshëm. Shpresoj që ai të mos kthehet asnjëherë. Atë natë, hëna shkëlqente në qiell. Ndërsa bujari ishte shtrirë brënda në shpell, dëgjoi diçka. Ai vuri syrin në një vrim të vogël dhe pa një hije të çuditshme jashtë. Në fillim, ai mendoi se dhel pra shkthyer përsëri, por ndërsa figura po i afrohej, bujari filloi të dridhej nga frika. Ishte tigri, pronari i shpellës. Jo! Sigurisht që kjo shpelli takon tigrit. Çfarë do të bëj unë tani? Ai do të më përpi. Dhe ndërsa tigri vazhdonte të afrohej, bualli filloi të dridhej edhe më shumë. Prit. Mendo mirë dhe letë. Qetësohu. Unë mund ta shoh atë, por ai nuk mund të më shoh mua. Ky është avantazhi im. Ma në fund ai po na vjen. Çfarë po bën kështu? Ai mund të na dëgjoj. Më fal. Po shiko sa i shishëm duket. Unë po të them se ai jeton këtu dhe na mjafton për të ngrënë të dyve. Mirë, këtë të drejt. Darka jon për sot është gati. Plotësisht. Tani ishte radha e tigrit të dridhej nga frika. Kush janë këto kafsh? Pse u ndalaj? Ai po na ha shumë kohë dhe unë jam i uritur. Mendoj se duhet të dalim dhe ta sulmojmë atë. Ai nuk mund të na luftoj të dyve. Mashtrimi funksionoi. Pa menduar gjatë, tigri ja mbathi në përpyll. Bujari u lehtësua. Ai tani e kuptoi rëndësinë e ruajtjes së qetësisë në çdo situatë. Ditën tjetër, ndërsa Timi po loste në pyll, ai u përplas me tigrin. Më friksove. Friksove? Prit, unë të friksova? Por ti je tigri. E di, unë jam macja madhe e xhunglës. Por ti do jesh budala nëse mendon se nuk ka kafsh më të madhe dhe mën më të frikshme se unë këtu. Unë u takova mbrëmë dy nga këto. Ata kanë zënë shpellën time. Më duhet të gjej një shpell tjetër. Prit, çfarë? A i që jeton në shpellën tënde është më i madh dhe më i fortë se ti? Po dallesh me mua? A i është vetëm një bual. Dhe çfarë do të thotë dy? Sepse është vetëm një bual që jeton atje. Ti mendon se unë jam budala që të trembem nga një bual? Atje brenda ka dy bisha të më dha. Bisha? Unë nuk e di se kush ose se çfarë janë ata. Unë nuk hyra në shpellë. Unë dëgjova zërat e tyre. Ata donin të më sulmonin. Unë u largova para se të më sulmonin. Ti tigër i shkret, ai është tallur me ty. Nuk ka bisha atje. Është vetëm një bull. Unë e kam vëzhguar atë që kur ka vendosur këmbën e tij në këtë pyll. Pusho, dhelpër! Si guxon të më fyesh mua? Mendon se unë jam budalla që të ngatroj një bual me një kafsh të frikshme?
Unë mund të vërtetoj që ti nuk je prej e ti. A i është prej e jote. Le të bëjmë një gjë. Unë do të vi me ty. Ne do të hymë në atë shpel dhe unë do të ndimoj të kapësh këdo që është atje brenda. Unë do të hakmere me atë bual arrogant gjithsesi. Por, në këmbim për shpelën, duhet më premtosh që ti kur nuk do të më sulmosh mua. Apo e thua të vërtetën? Por prit, po si kur të ikësh, duke më lën vetëm fare. E di, le të lidhim një litar rreth vetes tonë. Nga njëra anë ti, dhe nga tjetra unë. Në këta mënyrë, mund të më tërheqësh nëse përpiqem të vrapoj. U bë? Tigri pranoi. Ata të dy lidhën një litar rreth vetes dhe filluan të ecnin drejt shpellës. Dhel pra ishte e lumtur. Kishte gjetur një mënyrë për të bërë të dy punët, të hakmerrin ndaj buallit dhe të fitonte besimin e tigrit. Ndërsa ju afruan shpellës, bualli i pa tek po vinin. Sa po e pa dhelprën, ai e kuptoi se çfarë po ndodhte. Dhelpra mendon se është i zgjuar. Tani, më lejo të të mësoj, mirë? Do të hysh në shpel vetëm kur të të them unë. Ah, ti dhelpër budala! Unë të kërkova të mësjel është dy tigra, dhe ti mësjel vetëm një? Hë? Çfarë? Ne të dy nuk kemi ngrën asgjë që mbrëm. Dhe tani do që të dy të ndajmë një tigër mes nesh? Kështu që nga puna? Jo, kjo nuk është e vërtet! Ti nuk je për asgjë! Mirë, ma sill këtu tani! Jo! Për të shpëtuar kokën e ti, tigri ambati me të katra. A ishte kaq i friksuar sa nuk i ra ndërmend fare për timin. U të pëtova. Dhe ilpra e mori atë që meritonte. Edhe unë mësova një mësim shumë të rëndësishëm. Sikur të mos ruaj aqetësin, nuk do t'isha kur në gjendje t'i trembja ata të dy sot. Pa marë parasysh se sa e vështirë është situata, ne gjithmonë duhet të ruajmë qetësinë. Bualli kishte të drejtë. Vetëm se qëndroi i qetë në çdo situatë të vështirë, ai ishte në gjendje të ndihmonte vetveten. Dhe nëse pyesni për dhelprën, tani mendoj që duhet ta ketë mësuar mirë mësimin.